Zoti Balla. Ne kemi diskutuar në konferencë e kryetarëve kalendarin. Dhe ndryshimet kushtetuese janë të tilla që afatet janë përcaktuara me shumë rigorizitet nga ana e vetë kushtetutës dhe rregullores kuvendit. Asnjëri prej nesh në këtë sallë, përfshirë kryetarin e kuvendit, nuk mundet të shmanget detyrimit që vendos rregulloria që ndryshimet e kaluara në mbledhjen e përbashkët të këshillit të legjislacionit dhe të komisionit të çështjeve ligjore kanë një afat 14 ditor deri 21 ditor, 2 javë deri në 3 javë. Kjo hapësir mes datës 10 shkurt dhe 17 shkurt është hapësira e vetme që ka lënë rregulloria. Mund të hyjë në datën 10, mund të hyjë në një seancë posaçme në datën 11, 12, 13, por jo më vonë se data 17. Nuk na ka lënë rregulloria asnjë hapësir për të negociuar ose për të interpretuar. Jemi të detyruar që ta fusim në datën 10. Data 17 ka ato pikpyetjet e veta, taspej është dita e fundit e asaj që ka përcaktuar rregulloria. Dhe unë do të ftoja kolegët e Partisë Demokratike që të kuptojmë rëndësinë e përmbylljes së këtij procesi. Nuk është një proces që mendoj unë duhet politizuar. Nuk është një proces ndryshimesh kushtetuese që duhet bërë pjesë e agendave të tjera politike të forcave caktuara politike në kuvend. Ndryshimet kushtetuese për zgjatjen e mandatit të organeve vettingut janë ndryshime të cilat kanë ardhur si nevojë e vazhdimit të një procesi që është një proces i suksesshëm, i pastrimit sistemit drejtësisë nga persona të korruptuar, persona me lidhje kriminale, persona të paaftë për të bërë drejtësi. Dhe unë mendoj që ndërgjegjja e secilit prej nesh për dobinë e procesit vettingut në sistemin e drejtësisë, si një prej shtyllave kryesore të reformës drejtësi, duhet të tejkaloj agendën politike të secilit prej nesh. E prandaj, grupi parlamentar i Partisë Socialiste në asnjë moment nuk i ka konsideruar propozimet si propozime të vetat, të agendës vet politike. Por ka përqafuar që prej momentit par, këto propozime të ardhura nga ekspertët e huaj që kanë këshilluar procesin prej ditës parë. Nuk janë propozime të Partisë Socialiste. Janë nevoja që Shqipëria ka të shoj për para të proces. Dhe prandaj, dua që ndërthurja të tyre me çdo lloj propozimi tjerë të mos ndodhë dhe nuk ka ndodhur. Po supozoj që u propozua të kishte në të njëjtën seancë edhe propozime të tjera, është e pamundur. Do duhej që sot në datën 3 shkurt mbledhja përbashkët e Këshillit të Legjislacionit dhe e Komisionit Ligjeve të kishte përmbyllur raportin që ne të kapnim datën 17 që është afati fundit i çështjes që kemi për shqyrtim. Pra është e pamundur në aspektin procedural. Dhe tani kur flasim për procedurë, o do ta respektojmë rregulloren dhe kushtetutën siç është. Dhe në asnjë rast nuk kam thënë kur në këtë seancë unë nuk do të marr fjalën dhe ta konsideroj rregulloren e kuvendit lastik, që mund ta tërheqim sa herë na ka në nevojë. Prandaj, për ta mbyllur këtë çështje, do të sugjeroja që seanca, sikurse përcakton rregullore, të shprehet me votë për përfshirje në rendin e ditës së datës 10 shkurt të raportit dhe votimit të ndryshimeve kushtetuese që bëjnë të mundur zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut deri në 30 tetor 2024. Kjo është në nderin, në përgjegjësinë e çdo deputeti të Kuvendit të Shqipërisë. Bijem të gjithë dakord që procesi vettingut duhet vazhdoj me të njëjtat standarde nga të njëjtat organe që kanë kryer atë deri tani. Kjo është për pjesën e parë.
Për sa i përket pjesës dytë, mbledhjes këshillit legislacionit, ajo është automatike, siç përcaktohet nga neni 13 dhe neni 116. Pra, për çfarë çështje interpreton këshilli legislacionit, ta diskutojmë aty. Ka mendime të ndryshme për interpretimin e rregullores, në pamundësi për qenë kryetare kuvendit tu, sa po kryetare kuvendit tjetë, sepse ai është specifikuar në nenin 13 dhe nenin 116, pra kryetari kuvendit ka të drejtë në të rast, natyrshëm, ne nuk kundërshtojmë respektimin e rregullores. Sikurse nuk e kundërshtojmë në çështjen që u ngrit në fillim. Por do ju lutem, politizimi i çështjes zgjatjes së organeve vetimit duhet marrë fund. Nuk ka nevojë ta politizojmë, duhet ta mbajmë të tillë, sepse thelbi dhe themeli i reformës drejtësie ka qenë pikërisht politika të heqit dorë nga drejtësia. Dhe sukseset e deri tanishme të organeve të reja drejtësisë është pikërisht që nuk ka më vendimarrje politike në çështjet e sistemit drejtësisë. Faleminderit, besoj